Një burrë është arrestuar pasi ka kryer marrëdhënie seksuale me një qen përpara fëmijëve, pra një kishe. Chad Mason, 36 vjeç, u arrestua për akuzat të ekspozimit të turpshëm dhe keqtrajtimit kriminal në një vend të shenjtë në bllokun 2600 të McMullen, Both Road. Ai është parë duke bërë seks me një qen kur u përball me dikën në kompleksin e apartamenteve pranë. Ai u largua nga vendi i ngjarjes, thuhet në një deklaratë të policisë. Mason u largua nga lagja dhe iku në kishën prebisteriane të Northwood aty pranë, shkatroi vendosjen e lindjes së Krishtit dhe theu shumë bim në vazo. Më pas ai doli nga kisha dhe shkoi në një rrugë aty pranë, shkatroi një kuti postare dhe tentoi të vjedhte një makinë. Me sa duket Mason e njete pronarin e qenit dhe nxori qenushin në shëtitje për para se të kryente aktin e turpshëm si pas Fox 13. Një fëmijë gjithashtu pa Mason të kryente aktin. Nuk dihet pse ai më pas vendosi të shkonte në kishë.